Vonesat e shkaktuara për njësjen e punimeve në kompleksin e jedas në durës, i cilë u dëmtua nga lëkundjet sismike të 26 nëntorit 2019, ka bërë që banorët të dalin sërish në protestë. Ata thanë se firma që ka fituar tenderin për riparimin e kompleksit me rreth 300 familje është tërhequr nga gara, pasi fondi i vënë në dispozicion nga bashkia është i pamjaftueshëm. Kjo pasi, si pas banorve, ka mos përputhje të projektit të hartuar me punimet në teren. Ne kërkojmë një zgjidhje dhe një sqarim, ashtu se si kur erdhen për para zgjedhjeve, që nga njofton në përmjet Facebook-un, takime nga afer, do vin, tani filluan, tani u vonë skellat, tani erdi punëtori par, nesër do vi punëtori dytë, kuptove? Sot e kësaj dite të nuk po vin asë njerë dhe nuk po jep asë edhe një loj sqarimi. Ka mos përputhje mes projektit dhe preventivit të bërë. Këtu duhet përqëndrojët e gjithë puna institucioneve dhe të të bëjt verifikimet e duhura dhe mos e marrin këtë thjesi një tërheqet të një firme private, sepse s'ka interes në proces, por të meret si një shkak serios që duhet par. Të ndodhur në një situat të paqartë, prej 18 muajsh lidhur me palatin e tyre, banorët kërkuan një zgjidhje nga ana e autoriteteve ose në të kundërt do të përshkallzojnë protestën. është dirë sa jonë është mund të jonë që përshëndronë këtu dhe ne vetëm e shikojmë i me bërë si ku po vim në vareza, jo si ku po vim për përkujtimare, po bëjmë të zduzetat i kemi maruar të gjitha, edhe vitin e kemi kaluar, Që, që nuk e di, jemi shumë të mërzitur dhe realisht nuk jemi më shpresa se ja vlen të bëhet apo mos të bëhet faret. Pak të në tijapin drejtim, që se nuk bëhet, nuk bëhet me këtë si po shkon kjo situatë. Durimi ka dhe një kufi, pasaj do vim pushimet verore, do jenë gjithë me pushimet dhe ngellet kjo pun pa o mbaruar kur do më këtë një afat? Kompleksi i jeda me si përfaqe totale 32.000 metra katror është klasifikuar me shkallë dëmtimi dësë katër, ndërsa fondi i përcaktuar për riparimin e ti është 227 milion lek të reja.